Timin e tërë, po të sigurohen që të mos mbeten pa votuar. Paqim një ditë mbarë. E thash edhe më herët që është një qytetar, ja këtu i kemi një qytetar të nervozuar. Pse? A munde me votu? Pse? Në votua dhe që është veqë së ola krejtë fakultetet e të referat. Pse? U është se deke cilën solë. Si eshin ata, ose gjojsh atë germen të, u shkojnë në katë, cilën katë shkrua kohë të heqë. Asi katë nuk shkruen. Që shkon në fakultet, pa ditë cilën katë jë. Ina usulla, usulla, mas bromi më dështë, me dollë, me rohë, ko pu është apet, apet dollë, është problem. Si, organizim s'ka si? Asë një fije, edhe plus, ku vijë në pejtë, s'ka e qyteti, pse më ardhë në qytet, ka. Duhet në komunë me nëjë regulua, me nëjë radhit, emnat, si për të atim, si pej marën, me nëjë qitë edhe njëve, që është duhet. Cële shkollë kime në ofertë? Po të nëjë kam mangat atje ku jëmë të bënore hajrati. Peja ati e duhet më orë kam. Dhe bëndoj që këtë duhet ndryshoj? Edhe plus me ngu këtu shkollë, se dikush të cilën ka ati e. A që ashtu aso? Qka po prajtë piktyres gjithë? Una, kur gjamë. Mërë me menë më spori, në analfabeta janë që numrat e fakultetit që janë, se dhe e cilën ka tje, anë parin, anë dytin, anë tretin, anë përdhesa. Shko kërë gjënë, peja së njajtë, ta veç për gjepat vetë. Që ata i kanë mësu e gjepat, me njëherë vetë që jesin atë. Qka po prejtë pizë gjitha, po prejtë mu bo ma mirë me driqe, me rrugë? Ja. Po me gjitha të dole me votu? Vesh dole, na, pa dole s'po bon, hajtë me i më. A pjë thu qytetarve me dole sa më shumë? Po, dhe dolin për Badihova. Këshyre, kryesore, fakulteti nuk në të rëzirë. E ti ku lypë, pe i ku në lypë dhe shka. Qitu është zemra e Kosovës për shemë. Fakulteti, pa fakultet Badihova. Qëre, se në ma mirë, për në në ma mirë, kështu e thonë që ty nëse, për nëmë që qëlluat, jo dyja qëlluat të. Edhe ajo, ministra ke këtu, të hinë fakultetin gjithë numër, cili ka të me pori e dyte, gabem janë. Studio, shpresoj që ju faleminderit shumë për kohën. Inshallah bëhet mirë, veç qështu, jo, qështu ja ka njësta, veç për gjepa, jo, me jam shelë gjepat, e me i vatuga. Kjo që ka e tha, zotri, është gogja interesant, po është përshpresojmë që gjatë ditës nuk do të kemi iksi të lashe, dhe ndoshta organizimi disi do të bëhet më mirë në këtë qendrën më të madhe të votimit.